Fitoria dhe kualifikimi do të ishin maksimumi, por Emanuele Gbo nuk ka asnjë peng pas humbjes 1-0 kundër Crvena Zvezdës që nxorri jashtë Tiranën nga Champions League. Është gjëja që ndodh në futboll. Nuk kemi çfarë të bëjmë. Unë jam shumë i kënaqur me çfarë ka dhënë ekipi brenda fusha sot. Nuk e kishim favorit, ishim si inferior. E kemi arritur ta tregojmë me gjithë mëllë që kemi treguar sot që edhe e meritojmë me shumë dhe nga këte ndeshe. O gjuna që nuk arim të kualifikojmë në rangin tjeta, o jam shumë i kënaqur me çfarë ka ndonë lojtarë brenda fusha sot. Treneri Tiranës sheh përpara me optimizëm. Kampionët e Shqipërisë do të vijojnë aventurën ndërkombëtare në Ligën e Evropës, ku Ekbo ka objektiv fazën e grupeve. Jeta vazhdon, edhe kemi mendoj që kemi do luajmë edhe fatin tona në Europa League, edhe me kispet në Zotit mund të futme edhe grupe Europa League. Por në këtë mision, Ekbo kërkon të ketë më shumë zgjedhje në skuadër, diçka që i mungoj dhe në sfidën kundër Crvena Zvezdës. La fusha është lotat kemi, se lotat që kemi kanë fëmorës, lotat dhe rinë nuk kanë mësi pa të bashku me ekipi dhe në këtë moment. Edhe shpresojmë në sa me shumë shpet, ta vi edhe lotat e tjera, se ekip duhet e lotat. Kemi nevojë për shumë lotat në shumis dhe fonë. Pas eliminimit nga Champions, Tirana do të mësoj kundërshtarët e arshëm në Ligën e Europës pas shortit që do t'i dhe të më një shtatorë.